me vetë shpatin edhe ta dim pak a shumë përvojën e ti dhe normalisht që do të dëshiroj të thot ngushëllimet e sinqerta drejt familjes. Blera, përshëndetje, mirë se po takohemi. Përshëndetje, Trakla. Po takohemi në një rast jo zakonshëm, por që është momenti definitivisht të ndajmë disa fjalë për shpatin. Unë jam i tronditur si krejt tjerët, duke qenë edhe duke konsideruar të një ndër miqtë e tij më të mirë. Sot mëngjes kur më ka bërë telefoni, kam pasur që më ka thirrë vllau, edhe në herë se asaj tani ta hapë telefonin, kur hapa telefonin, më hapi lajmin më keq të mundshëm, edhe më ka trishtu, s'më jam besu, hala se më të mujtë me besu. Mas pari, po du më shprej ngushëllime familjes shpatit, grus, nanës, vllaut, gjithë njerëzit që kanë dashur shpatin e kanë njohur shpatin nga afër. Sot mu kam bërë disa intervista në televizione, kërkoj falje që po e kuptoj dhe mediat, po e kuptoj edhe dhimbjen e familjes, po ne që po kyçemi kështu në media. Unë e lëshoj shumë media që e ka ditë që në një ndërmjet e tim më të mirë. Edhe nuk është e lehtë as pak për ne me dalë në TV kështu edhe me fol për një mik vëlla, një shok, një koleg që nuk është më me neve, është shumë e vështirë, po mu përmbajt, Trakla dhe se di kjo dalja në media nështë po konsideroj është pjesë e punës tonë, po besojmë që se kam të lehtë as pak. Na the Blera, na tregove që ke qenë i afërt mjaft me shpatin dhe normalisht që ki kujtime të mira për te. Më herët e pata në linjë Robert Berishën edhe kërkova nga i ta kujtoj vitin 2000. Kështu që për ty unë kisha dash për te e dëgjoj sepse shpati ka qenë me një stil veçantë edhe të këndimit edhe të muzikës që ka realizu. Kështu që qysh të është duk karriera e ti, puna e ti, muzika e ti, këngë që i ka sjellë në tregun shqiptar? Veç po du më të thonë, ta din njerëz kështu sinqerisht, kush më mu e din kur më pyeti regjia juve, a do më najt me syza pa syza, nuk o që është e kjo, i thash me hek syzat nuk më nje, kështu që kërkoj falën është kjo po është si me thonë, është situatë e tillë. Shpatin, kam i kujtu këtë shqiptaria si një super djalë, një super talent, që i ka jetë muzikës tonë shumë, që muzika e ti ka me jetu për shumë e shumë vite. Një djalë me një zemër shumë të madhe, me një zemër të bardhë, ka jep dashni, ka jep respekt, ka jep edukat, ka qenë, s'po di, është këndës që e vetë për shpatën që e ka njohur nga afër, e din që kjo krejt është e vërtet. Nuk është për në me prapë vështirë me dalë kështu para në televizion edhe me thonë këto fjallë, po me këto fjallë i thonë me shumë krenari, që dhe ta që se ka njohë shpati nga afër du ta din që shpati e pas ka pas deri këto, Zoti ka desh më shumë se ne, sigurisht gjithimi asë rrugë, po do tjetë me ne për gjithmonë. Blera, faleminderit shumë. Faleminderit, e kuptojmë normalisht atë që po e ndjenë gjatë ditës së sotme, edhe sidomos një mik i afërt kur është. Kështu që, po. Unë nuk jam Kosovë, jam Londër për momentin, se sigurisht që isha shku direkt e familja, po me njerëzit kthejmë dhe shkoj edhe të shumë tash procedurat, por edhe njëherë i shprej ngushëllimit familjes edhe Zoti qoftë me ta, edhe me neve gjithve, edhe ajo më shiroft në lulet xhenetit. Faleminderit Blera, të kërkojmë falje edhe ne për arsye se ke qenë mjaft i ngarkuar, që që thënë për media të tjera, por patjetër që desh të paktën të marrim një ngushëllim nga ana juaj për shpatin, siç edhe the edhe vetë që ke qenë një mik i mirë me te. Kështu që të përshëndesim këtu nga Prishtina. Faleminderit. Ishim me Bleron, siç e kuptua